Imam, a mendoni se muslimanët shqiptar kanë të drejtë në mënyrën se si e përzjejnë kulturën dhe fenë? Atëherë duhet ta dish që Islami është shpallje hyjnore. Është fe universale, e ka zbriti madhi Zot. Dhe Allahu i lartësuar është i kënaqur për ne si njerëz që të kemi Islamin si fe. Përsa i përket kulturës, kultura e një populli ka vlerat e saj, patjetër, por ne si shqiptar, kultura jon është pra përshtatur më së miri me mësimet e të madhit Zot. Shumë prej gjërave që ne i kemi në traditë, pra ose janë bërë kulturë në vendin ton, janë mësime që burojnë nga Kurani dhe nga tradita e profetit a.s. Dhe po të shikosh edhe në të kaluarën, shumë gjëra të cilat ne si shqiptar i kemi pas pra traditën ton, Islami i ka ardhur pra duke i aprovuar ato gjëra. Mikpritja, trimëria, besnikëria, respektimi i prindërve, ruajtja e lidhjeve farefisnore, mbrojtja e të vërtetës, e shumë tradita, pjesë pra që janë të kulturës tonë, të cilat pra gjenden edhe nxit për to Kurani, nxit për to tradita e profetit a.s. Kështu që kjo pyetje pra ose është me tendencë ose nuk e njeh aq sa duhet Islamin. Prandaj unë të këshilloj që të lexosh më shumë për Islamin, të lexosh më shumë për mësimet pra të cilat i mësojmë prej Kuranit, po ashtu të lexosh historinë e profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, e do të shikosh që shumë prej gjërave të cilat ne i kemi në kulturën tonë, pra burimi është prej Kuranit, që është fjala e Allahut lartësuar, është prej traditës profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të.